Kjo rash, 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 ku rash, rash e vdiqa, e Rashel, hajde, e Rashel! Kjo vajza, e di sa çuna ke marrë në qafë, mi gocë. Nuk e ke idenë sa njerëz më pyesin, aman, numrin e telefonit, Ashtu, numrin e këmbës, numrin e syzeve. Po ty të janë bërë flokët si iriq. Po, janë ngrit antenat. Po, po Dashi, ore, Dashi! Ore, të janë bërë flokët si iriq me gjithmonë. Do një çik U afrova te ty edhe m'u elektrizuan normal. Vazhdo! Mirëmbrëma miq dhe mikesha, se ti nuk përshëndet ndonjëherë. Mirëmbrëma ty Ermal. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma orkestrës. Mirëmbrëma publiku. Mirë, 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 mirë. Vazhdojmë tani Rashel me parashikimin tënd për këtë javë. Për këtë javë kemi shenjën e ujorit. O, ujor, me gaz apo pa gaz? Ua. Merr, ça është kjo batutë e keqe më? Edhe këtë s'e prisja nga ty, seriozisht. Je dhe prezantuesi i emisionit, ça bën kështu? Nuk e besoja kurrë që do arrija në këtë pikë. Mendjen për herë tjetër, Ermal. Të lindurit e kësaj shenje? O, një sekond, ça thashë unë? U, ç'ishte ajo? Nejse, nejse, vazhdo, vazhdo. Çfarë idioti? Të lindurit e shenjës së ujorit. Janë të lagur, ha? Shiko se qeshën dy veta aty se ju ke thënë para ti qesh. Me këtë e rregullove ti? E bëre më keq, ça qe kjo? Ha, janë të lagur, ha. Ore, më gjuj një shpullë të lutem, të vogël, se ta futam kaçavit. Të vogël, të vogël, më gjuj një shpullë të marr veten. Ke bo gabimin e jetës, Të kuptoj, shiko, më gjuj një shpullë, po të them. Okej, nuk jam në ëndërr. Vazhdo, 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 vazhdo. Të lindurit e kësaj shenje do të jenë shumë me fat këtë vit. Sepse kanë parë njerëz dhe fate. More ti, është hera e parë që po m... Nuk di, nuk më vjen asnjë fjalë. Ç'është ky humor më? Nuk e kuptoj as Nuk di ça të them, ça të ka ndodhur ty? Nuk e kuptoj fare. Vazhdo Rashel, vazhdo, vazhdo. Duke qenë se Saturni është pranë shenjës së ujorit. O, po, pse këta kanë shenja në trup këta të ujorit? More prap ti? More je në terezi ti? Ore, një sekondë, një sekondë, ka diçka që nuk shkon këtu, si ka mundësi herë? A, a ke zot, more? Ore, një sekundë, një sekundë. Ke mend, ke zot, ça ke ti? Ua! Ua! Një sekundë, se kuptova diçka. Hmm, thuaje po, diçka. Po, unë po lexokam tekstin tënd, mi? Po, po lexon tekstin tënd, mi? Dhe ti po lexon tekstin tim. Prandaj batutat janë të këqija. Edhe po dalin si... Është publiku kaq full sot, sa që... Prit, prit, prit. Nga që është publiku kaq shumë sot, janë kaq shumë veta, edhe ti s'di ça të thuash, po shif ka dhe ca në këmbë aty sipër, po të shofin ty po qeshin. Jo, ato thjesht po ikin, ishin unë ul, po po çohen. U trembën nga ty. Programi. Edhe s'ke ça thua, edhe është si ai muhabeti, ja, prap. Ça muhabeti? Është si ai muhabeti i dhelprës me rrush, ore, kur s'i kapi dot rrush, tha, ama s'i kapa dot. E shikon që doli në zë të vet? E shikon? Ja, doli tashi ke zëri vet. Nejse, sepse, kështu është teksti, unë do të them gjëra të bukura, kjo do thotë batutat e këqija.